Dje në orën 15:15 në fshatin Reçan të Gosivarit, zyrtar policor nga Departamenti i Punëve të Brendshme Gosivar kanë privuar nga liria personin NS, 22 vjeç nga fshati Reçan i Gosivarit, për shkak të dyshimit të bazuar për kryerjen e veprës penale, prodhim, mbajtje, ndërmjetësim dhe tregtim i paautorizuar i armëve ose materialeve shpërthyese, e dënueshme sipas nenit 396 të Kodit Penal. Të njëjtën ditë në orën 14:10 në bazë të urdhrit të gjykatës është kryer bastisje në shtëpinë dhe ambientet ndihmëse të NS, me çrast ai ka deklaruar se në një nga ambientet ndihmëse ka një pushkë gjuetie dhe 12 fishek pa leje përkatëse, të cilat i ka dorëzuar vullnetarisht. NS është ndaluar në stacionin policor dhe pas dokumentimit të rastit, kundër tij do të vijojë para shtresë përkatëse. Dje në orën 15:50 në rrugën 18 nëntori në Gosivar, zyrtar policor nga Departamenti për Punë të Brendshme Gosivar kanë privuar nga liria personin FI, 34 vjeç nga fshati Vërtok i Gosivarit, për shkak të dyshimit të bazuar se ka kryer veprën penale vjedhje rënd në tentativë, e dënueshme sipas nenit 236 të Kodit Penal, denoncuar po të njëjtën ditë nga MS, 30 vjeç nga Gosivari. FI është ndaluar në stacionin policor dhe pas dokumentimit të rastit, kundër tij do të vijojë para shtresë përkatëse. Dje në sektorin për punë të brendshme Tetov nga Spitali Klinik Tetov është denoncuar një ekip i ndihmës së shpejtë dhe ka marrë një denoncim nga një objekt hotelerik në Tetov se njëri nga mysafirët që qëndronte ulur në njërin nga tavolinat ishte ndjer keq, ndërsa kur kanë arritur në objekt, mjeku i ndihmës së shpejtë ka konstatuar vdekjen e personit. Është konstatuar se bëhet fjalë për personin QM, 61 vjeç nga fshati Slatin. Një ekip i sektorit për punë të brendshme Tetov dhe prokurori publik kanë kryer inspektim në vendin e ngjarjes me urdhër të cilit trupi i të ndjerit është dërguar për autopsi.